Fillimi i gushtit ka shënua një fluks lëvizjesh të shtetasve shqiptar dhe të huaj në pikën e kalimit kufitar të hanit Hotit. Me gjithse po punohet me kapacitet të plot, me të shkurteri në hyrje dhe të në dalje, së është fluksin mbetet i lartë, kryesisht në hyrje të territorit shqiptar. Në shumë Shqipëri të këtë në rrëmë? 2 orë. Në gjithë do ka në gjithë orë, Shqipëri, 2 orë. Nuk ka problemi, ka rallë presim, për në targë shqiptarë kalojnë, kërkush nuk thotë gjë, nuk është normale. O jena gjithë qytetarë thjeshtë, respektojmë rregullat. Kalojnë pa rallë, domethënë. Pa rallë, shqiptarët futën, asnjë si thotë gjë, unë pres. 200 metra vend gjashor. Të shto ku jeti ku? Unë të shto, ka një orë gjysë. Prej to i to, së punën në kushtë, ma. Për rratë 2 orë, po, ashtë qysh. Qysh mëra, pa në shumë atje në kanë e malit zi. Lusë e lëkëtëm ashtë shumë vënes. Nuk e di. E kena përdit se punojmë kënena. E lashtë i gjasë e na njëllë përdit. Si pas të dhënave zyrtare, vetëm gjatë 28 orëve të fundit për mes pikës kufitare të hanit Hotit, kanë kaluar nga Shqipëria në malin e zi 8.325 mjetë me rreth 25.500 shtetas, ndërkohë që kanë hyrë në territorin shqiptar 10.900 mjetë me 31.000 shtetas.